Comunista! Il tempo fornisce il giudicato. Guardate spot, spot. Vecchie fascisti! Vecchie fascismi! Vecchie fascismi! Per famiglia tonë! Per veten! Per jetën! Vecchie fascismi! Vecchie fascismi! Liria popoli! Ja media. Portal, jam portali exiti pikal. Te apo ti s'u na bllokosh është dita Europë. Jo, unë jam media zotri. Jam media, po s'u mund bengosh fjalë lirë ti mu. Ngriheni më çon në spital atë, mos e morën çaf, U po bëj, ja, po bëj pjesën time, po e bëj njerëzve ç'a pëndodh. Ça ke or? Çay, hazır. Anne, yine bakalım.
Una media, un po' sbatte distanza sociale. Un po' sbatte distanza sociale. Leni zonjët lirë shkojnë punë vetë në hallën e vetë. Edhe leni këto ma bete të show, se shimi të bo show këtu. Leni zonjët shkojnë punë e vetë. Zonjët lutem. Zonjët për që? O, zonjët lutem. O, zonjët, një lutem shkojnë punën tuaj. Nuk ka nevoj me ushtru dhunda një zonjë, se lap nam, e? Okej. Lejeni zonjën, shkoj punë vetë në hallin e vetë. Ja, kjo është policia shtetit, shikoni se çfarë ndodh. Kjo është policia shtetit, merr mi zonjë, shtron dhunda e saj. Ja, kjo është. Kjo është policia shtetit, zot. Vazhdojmë zonën tjetër, e kuptoni mi çdo thot dhuna që ushtrohet nga policia partijake, nga policia Edin Ramës këtu në ditën e Europës, po shkelen të drejtat e një pjesëmarrje paqësore e njerëzve, të cilët edhe pse po ruajnë distancimin social, në të drejtën e tyre kushtetuese për të protestuar paqësisht, po ndalohen në mënyrë të dhunshme. Kjo është ajo çfarë po ndodh sot. Jo, vazhdo, është live. Aty atë gruan e morën me dhunë e putën në polici. Që e bërë?
Të lutem, do lëqojnë e informacim për aliancën. Jemi me Kastriot Qipin këtu, aktivistin e aliancës për mbrojtjen e teatrit. Kastriot, në këtë që pëndot sot lutem, pak fjalë për qytetarë shqiptarë. Në sigur, jemi këtyre në vitin 1990. Policia ndërhyn pa pyetur fare se pse këtë dalë, se qëfar po bën. Nuk do t'ja di nëse ka të drejtë ligjore apo jo ta bëjë të veprimi policia, nuk pyet çfarë të drejtë ligjore kemi ne t'jemi këtu. Thjesht thot largohu se nuk lejohet, ose ndoshta nuk largohesh, do të hajde me ne në rajon policisë. Kto janë metodat e policisë komuniste dhe sigurisë shtetit. Qytetarët duhet ta kuptojnë sa më parë që duhet të reagojnë gjithë në blok, përndryshe kjo situatë do bëhet gjithmonë më keq. Okay. D'accord. Të të ndonë dy fjallë, më kalonë, bye bye. O, Kastriot. Bye, të ndonë dy fjallë. Të dashur miq, sot ka qenë një festare e lirë nga qytetarë shqiptarë, cilët kishë njoftuar më parë për të mbajtë disacimi social dhe erën këtu për përkujtuar ditën e Europës. Ajo e Europë, e bazisë, e drejtësisë sociale, dhe gjithë shka që ne aspiruan në më dhirën. Ajë që pëndodhë sot është një rikëtim, si që të fare kolegu i, një rikëtim brama 30 vjetë më parë, policia shtetit, ka ndërryrë dhunqën ndaj qytetarëve vetë me pretekstin e se ndalohet këtë tubim. Faktikisht është e drejta të setu se gjithë qytetarëve shqiptarë të marrin pjesë, të protestojnë apo të përkujtojnë në mënyrë e tyre paqësore, një ditë e cila sot do mbahet mend si ditë ku Edi Rama dhe policia e tij private tashmë përbunon drejtët e qytetarëve për të protestuar paqësisht. Në këtë ditë, apeli jonë është për gjithë qytetarë shqiptarë që ta kuptojnë të ndërgjeson ajo që fari pretë, sepse i pretë vërtet me e keqa. Preteksti koronavirusit po shfrytëzohet për të vendosur diktaturën në këtë. Kjo është e vërteta. Fakte tregojnë që qytetarë shqiptarë janë ndërgjesuar, e kanë marrë shumë seriozisht çështën e koronavirusit, por kjo do të thotë që ne të mbyllemi si burg, si në para mendjes, apo të mohojmë të drejtat tona, sepse shteti, qeveria është treguar pa afër që na duar ato pak raste të infektimit me koronavirusin. Dhe një është një ditë që do të hyjë një ditë e zezë. Ne jemi këtu për të këmtuar, të ftuar biles dhe ambasadorët e Bashkimit Evropian të vinë festojnë ta përkujtojnë këtë ditë bashkë me ne, për se shqiponi, sheshë këtu është kryer në një rajon policie, ku në digjohë vetëm që e nga policie nga të këtë anët, ku është rënë vunë dhe qytetarë shqiponi. Falim dhe. Ju lutem, nëse do një prononcioni, kjo është faqe e aliancës për mbrojtjen e teatrit kombëtar. Po, arron që unë Gazvan Hoxha, janë ndër qytetarët që kanë mbështetur kaosin e teatrit që nga fillimi dhe sot jemi gjithë këtu me thirrjen tuaj qoftë për të kundërshtuar masat e rrepta, po njëkohësisht edhe për ftesën që na keni bërë për këtë ditë për kërkimin e kësaj ditë që do të ndodhë. Që ju falenderojmë juve që jeni gjithmonë njerëz që na hapni mundësit dhe ne do t'ju ndjekim se punë fare se kemi keq. Ju faleminderit. Faleminderit. Ditën mbar, ditën mbar. Gjin. Për faqen e Rancës, nëse do të ke dëshirë thuash diçka. Është e vështirë që me 90 maj ditën e shkrimit të Evropës nga nazizmi të ndodhë një ngjarje e tillë ku festohi pushtimi, do më thanë shkrimi nga pushtimi nazist dhe policia shtetit shqiptar dhonon protestus edhe pse ishin me largësinë e duhur nga njëri tjetri si pas fësimeve të OBSH-s apo Ministrisë Shëndetësisë të shtetit. U morën rrëth 20 apo më tepër qytetarë që nuk kishin asnjë cenim të tyre rregullave, thjesht të prositur uniformat blu në bashkëpunim edhe me ca punojës të shërbimit që janë civil. Bënë këtë loj forme të kësaj natyre që është e vëmshme, por besoj se ndoshta është edhe fillimi i mbarë i disa përpjekjeve që falë rezistencës qytetare do mundim që ta sfidojmë çdo lloj dhune
kush do të qofë. Kushtetuta dhe të drejtat humane njërzore bas konventës ndërkombëtare duhet të garantohen në Shqipëri dhe kjo është vërtet sakrifica që duhet i rezistojmë që mos të kalojmë edhe një herë në diktaturë si dikur. Sukseset gjithë protestuesve që janë në largësinë duhet edhe një herë si thash të rregullave të Ministrisë së Qytetit thjesht kërkojnë të drejtat kushtetuese asgjë më tepër. Faleminderit edhe ju. Ju faleminderit për pjesëmarrjen dhe juve. Ditë mbar. Hey. Mirë. Si artist jeni, doni të thoni një prononcim për faqen e Aleancës? Për faqen e Aleancës. Doni të thoni dy fjalë? Atë që ndodhi? Ose drejta tuaja si artist, të drejta tuaja si artist gjatë koronavirusit. Çfarë keni kërkuar, një nismë konkrete që keni ndërmarrë? Si e keni përjetuar ju si artist gjithë këtë situatë? Fitore dhe sa të drejta tuaja janë në farë mënyrë janë marrë parasysh nga shteti apo nga Ministria e Kulturës? Kur dal para asaj të kompleksosh. Si fjalë? Si artiste? Si artiste nuk... Ja, të ndashë qytetarë jemi me Rosela Pelliqotin, është një artiste e re, e dancit kontemporane, angazhuar po të fune një nismë shumë interesante për të drejtat e artistëve të pavarur, ose njës ligjore për statusin e artistit. Rosela, mund e shpjegosh më pak fjallën ti? Kuadër ligjor që rregullon profesionin e artistit të lirë. Ekzistojnë artistët e punësuar në institucione, të cilët janë një përqindje shumë e vogël, sigurisht. Institucionet janë aq sa janë. Dhe gjithë pjesa tjetër e artistëve që punojnë në mënyrë të pavarur nuk ekzistojnë fare dhe nuk përfillen fare në, jo vetëm në këtë moment nga shteti, por në çdo moment edhe në kushte normale. Ne kemi bërë një kërkesë që këto kërkesa që të përfshihemi në planet ekonomike me kalimin e kësaj situate. Duke qenë se kemi pamundur të punojmë në këtë moment, sigurisht si në çdo vend tjetër të botës, artistët janë të gjithë në stop. Kërkesa jonë thuhet do shqyrtohet, tani muaj që shqyrtohet dhe akoma nuk është shqyrtuar tamam si duhet. Po presim që të na vini përgjigje e madhe pas gjithë kësaj kohe shqyrtimi. Keni një apel sot për le themi Bashkimin Evropian sot që ndodhe në Tiranë, delegacionin e Bashkimit Evropian dhe sa mund të bëjnë ata më shumë për mbështetjen e artit dhe kulturës në Shqipëri dhe për artistët e rinj, veçanërisht. Komtare dhe ndërkomtare, unë nuk shoh asë një vërtetë. Nuk e di apelin im sa do funksionon. Ti drejtohesh mira qytetarë shqiptar që na ndjekin në faqen e Aleancës, kështu që kjo mesazhi po përcjell ti sot ka rëndësi edhe për ndërgjegjësimin e artistëve, sidomos atyre të rinj për të luftuar, për të fituar drejtat e tyre. Ashtu siç bën ata artistë të rinj idealistë në fillim të viteve 90 që luftuan kundër diktaturës, ngritën kundër diktaturës për një Shqipëri evropiane për drejtat e tyre. Ky është beseda apeli juaj ndaj bashk kolegëve tuaj, domethënë këtë ditë. Ose ju falenderoj dhe suksese nismën tuaj.